është prezantuar për banorët e Drishtit në njësinë administrative postrip, projekti rijetëzimit dhe përmirësimit të vlerave të kalasë Drishtit, duke shtuar kështu një tjetër atraksion në paketën turistike të bashkisë Shkodrës. Kalaja Drishtit së shpejti do të jetë protagoniste një ndërhyrje për rikualifikimin dhe nxjerrjen në patë vlerave të një prej vendbanimeve më të vjetra në Shqipëri. Bashkia Shkodër, me bashkëpunimin e fondit shqiptar të zhvillimit përmes studios Atelier 4, po planifikon së shpejti investimin në një prej zonave më me rëndësi për sa i përket historisë dhe trashëgimisë, duke rikthyer kalan e Drishtit në një prej pikave më atraktive për turistët e vizitorët. Kështu, pritet që të bëhet rivitalizimi zonës së kalasë së Drishtit, evidentimi dhe përforcimi gjurmëve historike, restaurimi dhe rijetëzimi i objekteve dhe hapësirave të banuara brenda kalasë, kthimi i lagjes së banuar në gjendje funksionale dhe tërheqëse për turistët. Projekti do ta kthejë zonën në një destinacion të mirëfill turistik, duke rritur numrin e vizitorëve e duke ndikuar në zhvillimin social-ekonomik të banorëve. Kalaja Drishtit është një nga monumentet më të rëndësishme të Shkodrës, i piketuar për t'u pasur në konsiderat nga politikat për turizëm kulturor në këtë zonë, pavarësisht dëmtimit të skajshëm të saj. Kalaja gjendet në një distancë prej 6 km nga ura mesit mbi lumin Kir, një tjetër monument kulture, tepër i njohur në Shqipëri dhe jashtë saj.